Vitin e kaluar, ne si drejtori e bujqësisë kemi ndërhy në paqartësinë që e kemi pas sa i përket grurit për shkak edhe të situatës në Ukrainë, të luftës në Ukrainë dhe problemeve postpandemike dhe ne vitin e kaluar e kemi bërë subvencionimin për 512 euro për hektar, ndërsa këtë vit nuk i kemi bërë subvencionimin për shkak se ne i kemi dhe një infuzion vitin e kaluar që ata të jenë të takin mundësin që edhe këtë vit të ambjelin në forcat e tyre, normalisht që e kemi konsideru që sektore tjere janë me prioritet dhe kemi ndërhyrë në sektorin e blektoris, normalisht dhe perimtaris dhe të gjitha sektore e tjera gjatë gjithë vitit, ndërsa gruri për këtë vit, ne kemi konsideru që vitin e kaluar ka qeni mjaftushum që ata të ngritën në këmë, të kenë mundësi që këtë vit të ambjelin edhe në forcat e tyre, normalisht që duke i parë dhe rezultatet e vitit kaluar, që shtuar sasia shumë e hektarve të mbjellur, kemi konsideru që këtë vit i prioritizojmë normalisht edhe kulturat e tjera.